Në qofë se të ndalem pak, dhe më të ndekë të kjo që thotë kryeministri, zjarë fiksi, pensionistët edhe kategorisht kanë shumë nevojë për ndihmë në këtë moment. Ne sigurisht kemi qenë pjesë e protestës së çmimeve në mars të këtij viti dhe aty janë ngritur të gjithë, aty kemi parë gjithë kategoritë që kërkonin, pra, jo vetëm pedagogët kërkojnë, gjithë kategoritë kërkojnë, por ne nuk mund të ndajmë atë. Qofse profesorët dolën të parët, të tjerë do të ndjekin nga mbrapa. Elitat mund të prinë, kategoritë e tjera mund të vinë dhe kryeministri këtë ka frikë. Nuk ka frikë se arrit 30% këtyre. Po ka frikë se pastaj vin mjekët, vin mësuesit, vin zjarfiksit, se nuk e di pse i ka kaq frikë zjarfiksit, dhe kështu vin dhe shtresat e tjera. Dhe ai nuk do të bëjë një precedent i cili do të shtrihet më pas dhe të krijojë destabilitet ekonomik, social, politik në vend.